Çka don me gatu? Sot do të gatuaj një elbasan tov. Ah, elbasan tov. Po, elbasan tovën edhe një lloj ambelsine që shampite. Ah, dhe shampite. Do me thonë, kjo zoja lita i paska dy tepsia. Pra, hodhëm kosin. Kosin, ajken. Po, vezë edhe milin. 5 mil. Po e djerim mishin, pra mishin tash po e djerim mishin. Shto. Po, kjo... Pra, ju e preferoni me mish viqi, sigurisht. Me mish viqi, vëlla dhe qigjit, po bon. Edhe ma e mirë bohet. Edhe tash, kjo është e gatshme për furra, po? Kjo është e gatshme tash për furra. Po. A përdor hudër këtu? Po, që sa mirë, ma përmende, a pishle. Unë e dua shumë këte, pra po. Ndaj. Tash ti, kjo, 8 po. Lug sheqer. 8 lug të mesme, po, të sheqer. Supës, në faktë. Tet lug të supës sheqer. Se aroma po i vjen për e mirë. Shumë e mirë. Më knaqim. Më knaqim.